Zoti Fullani, çfarë u pyetët? U pyetëm për ngjarjen në Bankën e Shqipërisë dhe dham komentet përkatëse. Faleminderit. Pa diskutim që unë jam i pafajshëm. E teksa ish guvernatori deklaron se është i pafajshëm, ende ndaj tij nuk është komunikuar akuza zyrtare, ndërsa burime nga grupi hetimor tham për a një report se shpërdorimi i detyrës nga Fullani tashmë është i provuar. Në ndryshim nga 5 ditë më parë, ku ish guvernatori u paraqit për herë të parë në prokurori dhe nuk dha asnjë shpjegim. Këtë të premte, së bashku me avokatët e tij mbrojtës, Fullani ka dorëzuar dhe një memo me 5 pika pranë akuzës. Nga ana tjetër, prokuroria kishte një listë pyetjes, prokurori dhe oficeri i policisë gjyqësore, pyetjet e cilat u ezauruan me përgjigjet tona të plota. Memo thashë njëherë përmban këndvështrimin ton, si shikojmë gjithë problematikën e bërë publike dhe në ato pak akte që kemi në duar. 5 muaj nga skandali Bankës së Shqipërisë ku vodhën 713 milion lek në thesarin e linzës, prokuroria dhe pse ende jo zyrtarisht, konfirmon se ish guvernatori do të dali vetëm para gjykatës, duke veçuar dosjen e tij nga jo Ardian Bitraj, Mimoza Bruzis dhe Klevis Betjas, ku këta të fundit nga hetimet e kryera deri më tani rezultojnë të lidhur drejt për drejt me vjedhjen. A një report ka mundur të mësoj se hetimet për akuzën e shpërdorimit të detyrës me pasojat të rënda për Ardian Fullanin pritet të mbyllen brenda pak ditësh dhe brenda muaj dhjetor të dorëzohet kërkesa për gjykim.